Është si zgjidhje. Para përshëndetje, faleminderit. Mirë se erdhët, mirë se erdhët. Patjetër që çdo sfidë ka një fëmijë pasme, sepse ne angazhohemi më shumë, qoftë si pushtet vendor, por patjetër edhe gjithë strukturat që kemi në vaksi, se jo, të japim një kontributin tonë. Kjo është në fakt një punë apo një angazhim që duhet bashkëndohet, qoftë me qeverinë apo me institucionet qendrore, patjetër me SHK-n, sepse jo edhe bashkia të luajë rolin e vet. Mos harroni që në fakt angazhimet e pushtetit vendor në këtë rast janë pak sa më specifike, është më shumë për të orientuar dhe për të drejtuar gjithë procesin, ajse ne kemi mundësi, dhe patjetër për ta zonuar, apo ta bëjmë me zona të caktuara. Pak më parë dëgjova që do të kemi emrat përveçëm, do të kemi ne prioritetet tona. Absolutisht, jo. Ideja, pak edhe nga mesazhi që morët edhe pak më parë, por edhe nga dita ku ne patëm atë takim me kryeministin, është që ne paktën të kemi një kokë aty. Sepse në fund ditës kemi territorin tonë. Edhe kur jemi kryetar bashkisë apo kur jemi drejtori i një administrat bashkiake, patjetër që qëllimi kryesor është ne të administrojmë gjithë zonën që mbulon. Dhe pse jo, duke marrë edhe atë vëmendjen e shtuar që kemi marrë edhe gjatë fushatave, por edhe përditshmërinë tonë në punë, gjithë ankesat kryesore vijnë nga menaxhimi i procesit legalizimi apo të pjesa i përfitimit pronës. Pra, duhet kemi një qasje ndryshe, për te asaj që diskutohet ka korupcion, s'ka korupcion, këta në gjithë të tjera. Puna është që ne procesit dhe qojmë para, sepse duke zgjidhur këtë ngërç që është krijuar, nëse ka një ngërç të tillë, që po e komentojmë, pse jo të japim atë shpejtësinë e dur, me qëllim që edhe t'i krijojmë mundësinë gjithë atyre banorëve, qoftë me ndërtesat e tyre, qoftë me pronat e tyre, të kenë mundësinë të bëjnë dhe biznes. Sepse në fund ditës, pak të po flas për vlorën, por për gjithë vimë bregjetarë shqiptarë të bëjnë ju, jemi shumë të orientuar dhe të bërjes biznesit, pa të krijojmë ekonomi të qëndrueshme. Dhe nëse në nuk menaxhojmë pronat siç duhet, imagjinoni pastaj çfarë ndodh, do të vazhdojë një gërç i te i zgjatur. E kuptoj. Kjo është edhe kjo është. Zotin Arbana për pjesën teknike, po do t'ju drejtojmë dhe ju pak më vonë për të njëjtat çështje.